Kompania shtetërore kineze e ndërtimit pritet të fitojë të drejtën e ndërtimit të gati 27 kilometrave në rrugën e Arbrit dhe menaxhimin më vonë të kësaj rruge. Negocimi i kontratës mes qeverisë shqiptare dhe kompanisë kineze është shoqëruar me debate në komisionet parlamentare, pasi ministri i transportit pohoi se një nga kushtet do të jetë qarkullimi mjaftueshëm i mjeteve në rrugë. Tashmë kur kontrata është tuajse gati, është bërë i qartë niveli i fluksit të nevojshëm. Kompania kineze pretendon të qarkullojnë 7000 automjete në ditë. Për një fluks më të ulët se ky nivel, qeverisë do t'i duhet të kompensojë kompaninë. Lajmi bëhet i ditur nga revista ekonomike Monitor. Burimet e autoritetit rrugor shqiptar citohet të kenë thënë për këtë revistë se nëse nuk realizohet fluksi i lëvizjes për 7000 automjetesh për 24 orë, atëherë qeveria shqiptare do duhet të kompensojë kompaninë për trafikun e munguar. Po të njëjtat burime kanë konfirmuar se trafiku në këto nivele është i vështirë të realizohet, pasi edhe rruga e kombit nuk ka arritur në këtë nivel lëvizjeje. Pak kohë më parë kuvendi miratoi projektligjin për përcaktimin një procedure të veçantë për negocimin dhe lidhjen e kontratës koncesionare për ndërtimin, operimin, mirëmbajtjen dhe menaxhimin e rrugës së Arbrit nga kompania kineze.